أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فالندرم تمادين زوت ذروسي نمرسيفه ده بغاتيفه برضو مرسي ده بغاتي شنا فالي ده نادروي اي است مي مادي اي است مي لارتسواري اي است بلوت پشتاچمي او زوتي يون تو تو لوتمي تي چه دجون لوتيه تونا ده تي چه پرانون لوتيه ته سينچرتا او زوت تو لوتمي ناودزو gjithmonë më shumë në rrugën e drejt. Nuk ka dyshim atë që ti udhëzove, nuk ka kush ta devijojë nga e vërteta. Atë që ti e ruajte nga e keqja, çfarë e keqe mund ta zëri dhe mund t'i bëjë dëm atij, o Zot. Ty të lutem, o Allah, na fal, ne fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se ti, o Zot, je i vetmi që me drejt meriton adhurimin as kusht tjetër përveç teje, si kurse dëshmojmë se i dashur i zemrave tona, Muhamedi alayhi salatu wassalam, ishte robi dhe i dërguar yt. O Zot, dërgoj ati salavatet e selamet tona, familjes ti, shokve ti, dhe o Zot, fali dhe mshiroj të gjitha ata besimtarë dhe besimtarët ndershëm dhe të sinqertë, të cilët mundohen të hecin në rrugën e tyre dhe në besimin tënd të pastër deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. I madhi Zot në Kur'anin famlart shprehu qartazi el yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Në një ajet shumë të madh, në një verset i cili me të vërtetë është shumë kuptim plot dhe është i veçantë për nga përmbajtja e tij. E tha Zoti Xhelle Xhelaluhu në vitin e 10 të Hijretit, kur e zbriti këtë ajet mbi Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Sot e plotsova për ju fen tuaj dhe përsosa begatin time mbi ju, dhe jam i kënaqur për ju të keni Islamin si fe. Pra është i kënaqur Allahu Xheleshanu këtë fe cilën e zbriti, këtë fe cilën e plotsoi dhe e zbukuroi, dhe nuk ka më, nuk ka lënë në të asnjë mangësi dhe asndonjë tmet. Pra është në formën më të bukur dhe në formën më të plot, ashtu siç deshi Allahu Xhelleshanuhu. Imam Ibn Kathiri, komentuesi i Kuranit, në lidhje me shpjegimin e këtij ajeti thot: Allahu Xhelleshanuhu i tregon profetit dhe besimtarve se fenë ka plotësuar dhe s'ka më nevojë se çfarë shtohet në të. Se Allahu Xhelleshanuhu pasi e plotësoi, s'ka asnjë mangësinë të, e pasi e zbukuroi Allahu Xheleshanu dhe u kënaq me këtë fe, me çfarë mund zbukurohet më ajo tjetër? Pra, çfarë mund t'i shtohet asaj? Kur Allahu Xhelle Xhelalu e zbriti këtë ajet, me të vërtet Omeri radiallahu anhu qau i lotuan syt dhe pyet profeti alayhi salatu wasalam dhe i thotë: O Omer, thot, pse qan? Pas i zbriti Allahu Xheleshanu një jetë kaq të madh dhe kaq të begat dhe të mrekullueshëm si ky. I thot: Ja Resul Allah, o i dërguari Allahut, ishte shpallja Allahu Xheleshanu midis nesh. Kishim një problem, kishim një çështje, Allahu Xheleshanu zbriste shpallje për te.
E ishte misioni i Zotit i hapur dhe ti jemi disnesh. E në momentin që mbyllet misioni, atëherë ditët e tuja kanë afrua, i dërgumi Allahut janë duke u pak supra. E kjo është ajo e cila më bën mua të qaj, i thot profeti alayhi salatu wasalam të vërtetën e ke thënë. Vinë hebrejt tek Omeri radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të, dhe i thonë: juve thot keni një ajet në Kur'an, sikur të na kishte zbritur ne në librin ton ky ajet, pra ky verset, ne atë ditë do ta bënim ditë feste. Edhe kanë fjalën pikrisht për këtë ajet, në cilin Allahu xheleshanu thot se ka plotsu fen islame, dhe nuk ka më mangësinë të, dhe s'ka çfarë të plotësohet edhe të çtohet. Omeri radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të, thot: wallahi, thot, pasha Allahun, edhe unë thot e di, thot, kohën kur ka zbrit ky ajet, edhe ditën, thot, kur ka zbrit ky ajet, dhe vallahi, thot, ai ka zbrit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam në ditën e Arafatit, ka qenë ditë xumaje, pra në ditën e Arafatit të Haxhit, në ditë xumaje, pra në dy ditë ose në dy festa të cilat kishin qëlluar në një ditë, ditë xumaje që është festa e javës së besimtarëve dhe ditë Arafati që është ditë e madhe. Vlezër të nderuar edhe motra besimtare, prandaj kush beson se Islami nuk është i plot dhe ka nevoj për risi të cilat ta plotsojnë atë, dhe se feja e Allahu Gjeleshanu nuk është e përshtatshme, po duhet që të bëjmë diçka që ta përshtasim në atë, dhe se duhet me ndryshu diçka, pra sepse nuk është zbrit ashtu si që duhet, nuk është mirë, kjo është shumë e rrezikshme. Kjo bie ndesh me tekstet e qarta kuranore, me hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, madje si shton njerëzit e dishëm të fesë. Kjo është mangësinë besim dhe të nxjerr nga besimi islam, Zoti na ruajt. Kur e lusim Allahun xheleshanu, kur mos ndodhi diçka e tillë me askënd prej nesh, po ti jemi gjithmonë e më shumë besimtar në besimin e pastër dhe në besimin e drejtë. Transmeton Aisha, nëna e besimtarve, Zoti qofti kënaqur me të, në hadith vërtet tek Imam Buhariu dhe Muslimi, thot: men ahdethe, ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, men ahdethe fi emrina hadha ma lejse minhu fe hua rad. A i cili shton diçka, shpik diçka në këtë fenë tonë të bukur dhe të mrekullushme, e cila nuk është prej kësaj feje, pra nuk është asë në librin Allah, dhe asë në traditën e profetit alayhi salatu wassalam, dhe asë nuk bazohet e kvepra e sahabve, pra shokve të profetit, ata cilët e kanë patë dërgumin Allah u gjeleshanu dhe kanë jetu me dërgumin Allah u të paqa e Zotit qofë me të. Atëhere kjo, thot, është e refuzuar, nuk pranohet, thot bashkëshortja e profetit alayhi salatu wassalam, si që ka dëgjuar prej dërguarit të Allah u të cili nuk flet nga vetja ti, por se flet nga i madhi Zot. Hafidh ibn Rejebi, dietari i shquar i islamit, kur komenton ose kur shpjegon këtë hadith, thot: ky hadith është bazë prej bazave të fesë dhe parim themelor, është peshore që peshon dhe kolaudon veprat e njerëzve. Ashtu siç është një hadith tjetër që profeti alayhi salatu selam prap në hadith vërtet thot: inna mal amalu bin niyat, me të vërtet veprat janë sipas qëllimit. Dhe ky hadith është peshore për njetin, për qëllimin, nëse një vepër sa do e madhe qofta jo, sa do e mirë qofta jo, sa do e bukur dhe e mrekullushme qofta jo, nëse nuk bëhet me sinceritet për Allahun xheleshanuhu, nuk pranohet tek Zoti. Ti mund ta bësh për njerëzit, mund ta bësh për sy e faqe, mund ta bësh për të duk, mund ta bësh për bujari, për emër, për të gjitha, për prestigj, por se tek Zoti nuk pranohet nëse nuk bëhet për hatër të Allahut xheleshanu. Ashtu siç ky hadith është bazë në pranimin e veprave, edhe hadithi tjetër, ai i cili shton diçka njërisin fen ton që nuk është prej kësaj feje, ajo është refuzuar, është bazë gjithashtu në pranimin e veprave, që tregon se veprat tona duhet të jenë përputhje me fjalën e Allahut edhe me traditën e profetit alayhi salatu wassalam. Pra hadithi i parë kolaudon dhe kuron të brëndshmen që tjetë e sinqertë vepra vetëm për Allahun xheleshanu. Dhe hadithi i dytë i profetit alayhi salatu wassalam është për pjesën e dukshme, pra për praktikën fetare dhe për zbatimin e saj, që duhet jetë sipas metodës edhe rrugës së profetit alayhi salatu wassalam. Në fenë tonë të bukur ka disa rregulla që dietarët e islamit i kanë shpjeguar dhe ne duhet dimë dhe duhet mësojmë nga feja jonë. Ajsa na duhet të paktën mos devjojmë nga kjo fe.
mos devijojmë nga besimi i pastër dhe i bukur, mos devijojmë nga tekstet e Kuranit dhe nga traditat profetike. Se nga një herë njeriu bën veprime që ja hedhin poshtë të gjitha adhurimet e tij ose ja hedhin poshtë edhe besimin e tij. Dhe ti mendon se je besimtar dhe je duke bërë diçka që pa afrohesh te Allahu Xheleshanu, ndërkohë që je duke bërë diçka që atë urren Allahu dhe urren edhe profeti alayhi salatu wassalam, Zoti na ruaj. Prandaj, mbani mend vëllezër besimtar dhe motra muslimane, në çështjet e muamelatëve, pra marrëdhëniet ndërnjerëzore, veprat që bën gjatë ditës që kanë lidhje me këtë dynja, qofshin ato biznes, martesa, jetesë, pra të gjithë çështjet që ti merresh me to, pra dhe punon në këtë dynja, të gjithë gjërat janë të lejuara, çdo gjë është e lejuar përveç asaj që ka ndaluar Allahu Xheleshanu ose profeti alayhi salatu wasalam. Ndërsa në çështjet e adhurimeve dhe ritualeve fetare është shumë e rëndësishme, duhet me e ditë dhe duhet kur mos me harru. Në çështjet e ritualeve dhe adhurimeve, çdo gjë është e ndaluar, çdo adhurim është i ndaluar përveç atij që ka lejuar Allahu Xheleshanu. Prandaj, dikush nëse thot unë e bëj këtë adhurim sepse du më afru tek Allahu Xheleshanu, kemi dy gjëra. E para, njeti tjetë për Allahun si qëtam. Dhe e dyta, a e ka bërë profeti alayhi salatu wassalam këtë gjë? A e ka kërku Allahu Xheleshanu këtë gjë? E nëse kjo ka bazë në këto dyja, themi Allahu ta bofë mbarë se je në rrugën e vërtetë dhe në rrugën e drejtë, e ka për ta pranu Zoti inshallah. E nëse nuk ke një nga këto dyja, atëhere vla, këtë je duke e bo, sepse është refuzume tek Allahu Xheleshanu, si që tanë edhe tekstet cilat i përmendëm, po edhe shumë të tjera, pra të cilat i kemi lënë për shkak të ngushtisë kohës. Ne të nderuar vëllezër dhe motra muslimane, nuk jemi as për përçarje dhe as për nxitje të urrejtjes, por se kjo nuk na pengon neve që të rëgëm të vërtetën cilën e shpalli Allahu Xheleshanu, neve kjo nuk na pengon edhe tutemi që të rëgëm të drejtën ashtu siç e lexojmë Kur'anin famlartë në hadithet dhe në veprën e profetit alayhi salatu wasalam. Madje këtë gjë e kemi amanet, edhe e kemi detyrë, edhe kemi pra obligim karshi Allahu Xheleshanuhu. Të gjitha ato sekta apo grupacione, të gjitha ato xhamate, pra gjitha ato grumbullime ose grupime, të cilët bëjnë praktika që nuk janë si pas rrugës profetit alayhi salatu wasalam, ose si pas mbështetjes, pra nuk mbështeten Kur'anin famlartë, dijeni se janë devijume. Po të digjosh edhe njeriu më devijum, ç'a thot? Jo, thot un jam në rregull dhe mundohet me të cilë argumente, por sa argumentet nuk i ka të sakta, nuk i ka të vendosura në vendin e vet dhe absolutisht ato vepra që bën nuk do dëgjesh kurr në Kur'an ose në jetën e profetit alayhi salatu selam mbështetje për to. Kushdo qoftë ai i madhi Zot e dërgoj profetin e ti, paqja e Zotit qoftë me ta, ilustrues për shpalljen hynore, ishta i cilin as bërtheu në kuptimet e Kuranit famlar dhe na tregoj atë që kërkon Allahu Xheleshanu prej nesh, se si tjetojmë këtë jetë, qëfar donë Zotit prej nesh, qëfar kërkon Allahu Xheleshanu prej nesh, me se knaqet Zotit prej nesh, me se mund afrohemi në të kimadhi Zot, na e tregoj neve atë që e shpalli Allahu Xheleshanu dhe ilustroj me veprat e bukura dhe të qarta dhe asgjë nuk la mangut profeti alayhi salatu wassalam, deri sa e përsosi, pra e përsosi misionin e ti dhe e plotsoi totalisht. E nuk mund të besojmë neve se i dërgumi Allahu dështoj në diçka, nuk mundja i me e përcjell me na e tregu dhe ajo na u hap neve më pas edhe hajtë ta bëjmë neve diçka që se ka bo profeti alayhi salatu wassalam. Kjo është gabim katastrofik, pra në çështjet e besimit edhe në çështjet e islamit. Ai ishte maja e devotshmërisë, ishte maja e devotshmërisë. Nëse ka devotshmëria grad, më i lart i devotshmërisë ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Mos pretendoj askush se do të bëj diçka dhe do t'ja kaloj me devotshmëri profetit alayhi salatu wassalam, po të kishte diçka që ta afronte tek Allahu, do ta kishte bëu vetë i dërguami Allahut, e askush tjetër përpara ti nuk mund ta bëj, pra. Prandaj dhe Allahu Xheleshanu thot, jam i kënaqur me këtë fej që ju solli Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, prej Allahu Xheleshanu, prej Zotit gjithësisë. E qëndro vllajim te feja e Muhammed Mustafas. Qëndrot e ajo që të shpall prej Zotit, motra ime, e do t'i esh me lejnë Allahu Xheleshanu në rrugën e drejt siratim mustëkim, në rrugën e drejt të cilën e përshkroj Zotit Xheleshanu në Kuranin dhe në tekstet fetare, pra në tekstet e qarta dhe të stakta fetare, e do t'i esh me lejnë Allahu Xheleshanu njëri begatuar edhe në këtë jetë edhe njëtën tjetër. Tre veti vinë profetit alayhi salatu selam dhe i thonë, ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut,
I pari i thot, unë thot falem tër natën nuk flej gjumë. I dyti i thot, unë thot agjëroj gjithë ditën, thot nuk bëj pushim, asi ditë nuk bëj pushim. Ndërsa i treti thot, unë thot për hirë të Allahu, thot nuk martohem, thot, sepse du që ti përkushtohem Zotit. I dëgjoj profeti alayhi salatu selam dhe u mërzit, i dërgumi Allahut. Ndërsa ti thot, falesh gjithë natën dhe nuk flen as pak gjumë për hir të Zotit. Dhe ti thot agjiron gjithë ditën dhe nuk bën pushim kurr. Ndërsa ti thot nuk martohesh për hatër të Zotit, thot që ti përkushtohesh Allahut, ndërsa unë thot jam i dërguami Allahut në tokë dhe një pjesë natës falem, një pjesë flej gjumë. Dhe ka ditë që agjiroj dhe ka ditë që nuk agjiroj dhe unë martohem, thot. Dhe kjo është rruga dhe tradita ime. Ai i cili zgjedh rrugë dhe traditë tjetër përveç traditës time, ai nuk është prej meje. Atëhere, le të vazhdojnë tjerët përveç rrugës profetit alayhi salatu wassalam dhe le të shohim se ku do të jetë përfundimi, vetëm se në rrugën e Allahut nuk është përfundimi i saj pra. Profeti alayhi salatu wassalam nëna ka paralajmëruar dhe na ka thonë që ka njerëz cilët me petkun islam ose me fjalën e islamit ose nën mbulesën e islamit mundohen me bopra devijime, edhe devijojnë. Ato nuk hecin me fjalët e Allahut, ato nuk hecin me thënjet edhe me veprat e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Prandaj duhet me qenë të kujdesshëm, duhet me qenë të kujdesshëm që Zoti xheleshanu të na ruaj neve në këtë besim të pastër edhe në këtë rrugë edhe në këtë traditë profetike të pastër me lejen e Allahut xheleshanu. Prandaj na mjafton neve rruga e profetit alayhi salatu wassalam. Sot ka njerëz cilët në emër të fesë islame, në emër të afrimit me Allahun xheleshanu, ja këto ditë ju do të shihni dhe do të dëgjoni, ka njerëz të cilët shkojnë edhe therin kurbane për vendet e mira, Zoti na ruaj. Ka njerëz cilët lidhen me të vdekmit të përvarë, duke u lutur atyre, duke shpresuar se ato ta bëjnë mbar, ta hapin fatin, se ato të sjellin mirësi dhe begati, se ato të ndihmojnë ndaj vështirësive. Ka njerëz cilët kur janë vështirësi në vend se me thërit ja Allah, o Zot, me thërit Zotit, i therrasin të vdekme që kanë shkuar ke Allahu e nuk e dim se si i kanë çështjet edhe punët e tyre. E nëse kanë qenë devotshëm për Zotin ditën që do dalin përpara Allahut xheleshanu, ato që thirrën, kushdo qofshin ato prej evliave ose prej profetëve, qofse kanë qenë devotshëm pra, edhe kanë qenë të mirë tek Allahu xheleshanu, ditën e gjykimit do t'i bëjnë dalje edhe do distancohen nga ata cilët ju kanë lut atyre për ndihmë apo për mëshirë apo për ndihmës apo për zgjidhje halleshe problemeve apo për hapje fati apo për lloj-lloj gjërash, pra siç luten njerëzit, Zot na ruaj nga mosdia. Ka njerëz cilët e adhurojnë Allahun xheleshanu me metoda të cilat nuk i ka shpallur Allahu xhelle xhelaluhu. Ka njerëz cilët bëjnë pra këndojnë për Allahun xheleshanu duke i ra qypave, duke i ra dajreve, duke bërë lloj gjonash. E gjona të cilat kur i thua e ka bëu profeti alayhi salatu selam këtë punë, do të shohësh vllai im se ngelin. A e kanë bërë sahabët ngelin. Jo, prit se është Imam Ahmedi. Kur i kanë thonë njëherë që janë disa që kërcejnë kur përmenin Allahun, ka thonë s'ka gjë lejni që ato të kënaqen me Zotin e tyre. Se që përmenin ca argumentat largëta, të cilat unë jam i detyruar që t'i them dhe t'i parashtroj, sepse neve ka njerëz cilët nga mosdia duhet me sqaru fenë Allahut xheleshanu. Dhe neve lejmë profetin alayhi salatu selam, lejmë sahabët edhe dërgumit Allahut, edhe lejmë njerëzit e dijshëm, dalim deri te Imam Ahmedi pa e ditë sa është e vërteta, s'është e vërtet kjo thënie. Edhe në qofë se është e vërtet pa e ditë se për qëfar loj kërcimi e ka pas fjallën a ja, është isoj me këtë që është sot aty që e bo do më thënë edhe e praktiko këtë punë. E pas taj duke u lidhe duke përmen e emrat e dëvdekme që kanë shku kja Allahu Gjeleshanu me qa njeti i përmenin. Që është kjo dhikër dhe që është kjo përmendje e Zotit, të cilën pra nuk e ka zbrit Allahu Gjeleshanu, duke qenë se kemi një rrug të qartë edhe të bukur të shtruar e ka shtruar Allahu Gjeleshanu. Si ka mundësi që njeriu mund të devijojë dhe mund të shkojë pra te këto praktika të cilat nuk kanë argumente të shëndosha fetare. E lutem Allahun xheleshanu të na falë, të na mëshirojë. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ajo që tregohet për këtyre njerëzve është shumë pak në lidhje me atë që janë në realitet edhe atë që e mçefin prej devijimeve, Zoti na ruaj. E nuk i tregojnë këto devijime vetëm se ke njerëzit e ngushtë që kanë filluar, pra kanë filluar duke ra viktim e thirrjeve dhe e ftesave të tyre.
dhe praktikave tyre devijuara. Nuk i tregojnë dhe po të bisedosh me ata cilët janë rreth ngushtë do të gjesh prej atyre cilët thon mua ka tregu thot shehu thot, më ka tregu thot një sirr thot, një të vërtet thot, një wir thot, një gjë të fshehtë thot që më ka thon mos ja tregoj njeriu e ke vetëm për veten tallë ajo të zgjidh hallet, zgjidh punët. Gjëra të cilat si ka buas profeti alayhi salatu wassalam. As na një nga familja e profetit alayhi salatu wassalam, as sahabët e ngushtë e Bubekri, Omeri, Uthmani, Aliu, 10 përgëzuarit me xhenet, as ato që jetuan me dërguimin e Allahut si kanë bërë këto gjona, gjona të cilat i bëjnë njerëzit kurioz dhe i nxisin njerëzit me i afru pra tek ato gjonat e veta duke i mashtruar, duke trillu në fen e Allahut xhelle xhelaluhu. Dikush prej tyre thot jam pasardhës i familjes profetit alayhi salatu wassalam, ta bëv Zoti marr. Ta bëv Zoti marr. Besimi ju në Islam neve na mëson se kur kemi neve dikë që është prej familjes profetit alayhi salatu wassalam, nëse është në rrugën e drejtë, është njerëj i mirë, besimtar i mirë i devotshëm, pa devijime, e respektojmë, nderojmë se nderohet pra familja e dërguarit Allahut. Kjo është me tekste fetare dhe është e argumentuar dhe është mendimi i dietarëve të Islamit. E nëse ky njerëj ka devijime, nuk bën ato që ka bërë gjyshi i tij profeti alayhi salatu wassalam, atëherë çfarë mbetet më për këtë njerëj? Kur ai nuk respektoi gjyshin e vet, me hec në formën edhe në rrugën që ka hec Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam, çfarë mund ngeli? Çfarë dallimi ose çfarë specifike mund të ketë ky njerëj? Vllajim, vetë profeti alayhi salatu wassalam i dërguar i Allahut na thanë në një hadith të sakt, një ditë pra na tregoi duke i fol të afërmve të tij dhe i thotë ja mashara Quraysh, o ju Qurayshit, fisi i profetit alayhi salatu wassalam, të afërmit e tij, o ju fisi Qurayshit, thot ishte ruajm fusekum, thot ndihmojini vetvetet e juaj ndaj dënimit të Allahut. Veproni mirë, hesni në rrugën e drejtë, sepse la ughni ankum min Allahi shay'a. Nuk do të kem fuqi me ju bë dot gjë para Allahut xheleshanu, nëse sjeni rregull me veten e juaj. Pastaj drejtohet Safijes. I drejtohet Hallës vet, pastaj drejtohet Abbasit xhaxhajt vet. Pastaj drejtohet Fatimes, bijës ti, profeti alayhi salatu wassalam. Dhe i thot o Fatime thot, puno mirë dhe vepro mirë, hec në rrugën e drejtë. Se wallahi thot, nëse do pasuri për pasurisë që ka baba jo tash i t'i jep gjitha, amo ditën që do dalin përpara Allahut xheleshanu, nuk kam ç'a të bëj për ty përpara Allahut nëse nuk ke ndihmuar veten tate. Ne dim shumë mirë se një person që ishte i afërm gjaku i profetit alayhis salatu wassalam, Ebu Lehebi, zbriti Allahu për të një sure ku e mallkoi tebet yada Ebu Lehebi wa tab. Pse? A nuk ishte ky gjak profetik? Por se vepra e ti ishte në kundërshtim me atë që thote Allahu Gjeleshanu. Jo vetëm kaq, pa e luftote profetin, e luftote islamin, e luftote Allahu Gjeleshanu, ja mylli derën e zemrës. E kjo sure ka zbrit shumë vite para vdekjes ti. E i deri sa ka vdek mos besimin e ti se ja mylli Allahu Gjeleshanu derën e pendimit edhe të orientimit. E kjo ishte nga argumentet dhe nga faktet e të madhit Zot. Edhe ata cilët e kanë lexu janë çudit edhe janë mahnit. Si mund zbresi një sure ndërkohë që tjetri është gjallë dhe nuk udhëzohet ai? Sikur njeriu me e bë prinotit që me hudh poshtë fjallën e Allahut, por se nuk mund ndodhi se fjallë Allahut është e vërtet. Prandaj, a i cili është nga familja profetike, e para i herë nuk është prej atyre që e shfaqin. Wallaj, pasha Zotin kemi taku profesore dhe njerët cilët kanë qenë nga familja profetike. Për Zotin kemi marë mësime dhe dije prej tyre. Kanë qenë pasardhës profetit alayhi salatu wassalam. Asnjëherë se kanë përbën. Vone kemi marë vesh dhe ne kanë tregu tjerët. Kështu ka dalë muhabeti sporadik dhe ka dalë muhabeti rastisht. Nuk është puna pra me përfituke njerëzit me përmend që jam familje profetit, jam pasar si dërgumit Allahut. E qa pastaj ta prufta Allahu marë, nëse jenë rrugën e dërgumit Allahut, ka për të të pa Allahun këtë dynja dhe njetën tjetër, e ne do të respektojmë dhe do të ndërëm. E nëse nuk jenë rrugën e Allahut, e në qofse ti njerëzit i qonë devijime dhe njerëzit i qonë humbje, e njerëzit i qonë praktika cilat si ka bo vetë, gjyshi jotë, alayhi salatu wassalam, ose stërgjyshi jotë, atëherë çfarë me të bëj ty neve, nuk kemi çfarë me të bëj, vetëm se me sqaru të vërtetën kundrejt teje edhe mi thon njerëzve që duhet me pas kujdes prej teje. Elus Allahun xhelle xhelaluhu që neve të na falje, të na mëshiroj. Elus Zotin që neve të na ruaj besimin e pastër, që neve i madhi Zot na ruaj fenë e pastër, neve Allahu xhelle xhelaluhu të na bashkoj zemrat fort.
në fejën e vërtetë dhe në besimin e vërtetë. Elus Allahun Gjelle Gjelaluhu që më zdalin prej kësaj gjumaje vetëm se me mëkatet falme. Elus të madhin Zot që neve më zdalin prej kësaj gjumaje vetëm se me hallet mbarume, me duat pranume. Elus Allahun Gjelle Gjelaluhu që neve më zdalin prej kësaj gjumaje vetëm se me duat pranume. Inna Allahe ja'muru bi adli wal ihsani wa itaidin kurba wa jenhani l-fahshai wal munkeri wal bagja idhukum la'allekum të dhekkerun wa aqimi salah. Zoti ju nderoft.